marrë me qata kriminel. Unë i di me emër e mbiemër cilët shqiptar biznesmen, si të kce urën aton i ndrron tabelat e kerrit. Pasha besën e kini pjesë të madhe të biznesit kosovar, që Bibël, Zot, Atdhe, Kuran i ka veç paret edhe tregtinë. E qëta janë tu e shkatrru Mitrovicën? Jo ata kriminel, që kriminel, që merre me men, mu më tha zona, s'di ku është zona që atje, tha na kem tu e bo një farë emisioni hulumtues për atë pumpën e benzinit aty në zonën neutrale. Tha shqiptarët tu bo biznes, që e kishin fut zonës ja tre shkelma, e shoferit katër, e imagjino. Rrugën, nuk i, kjo është, kjo është tragjedi. Tragjedi. Qysh e kishe zgjidh problemin e Me hunt gardhit. Me hunt gardhit të rrej shqiptarët në deri t'i kisha pranu. Dhe, a s'ko se do t'i bolë në emisionin pa rrotlla, a jo? Unë me rrej ato s'moj, veç Jo, jo, po më e ka dhaj që detyrë, tema, a? e ka detyrë ministri i brendshëm. A i bjen ti nuk fiks fare. Pa që s'ti bje burr, nuk mundet ministri i brendshëm të thonë jo po na kemi strategji. S'ka vëlla këtu strategji. Veç, a beson ti që me këtë sinqeritetin tënd edhe me Edhe pse shumë i mirë ministri e kam që ja Në rregull është, me këtë pa cenzurën tonë gojore kështu. A mendon ti që kemi i pas musafirët se pozicionohen mas njëti ku tjetër, jo s'po vi, jo s'mo Unë, më fal, po, më fal, probleme. Po veç diçka, emisionin tim kur nuk e bazoj në musafir me kësi politikan. Absolut. Emisioni jam që... Emision të mirë. Ja, të lutem, unë në emision i ftoj fëmin. Mu ka më më rrëfy një fëmijë prej Mitrovice deri në Shqipëni çka ka hjek. Në emisionin tim unë e ftoj Idriz Dvoranin, qysh ka më më tregu qysh ja kanë pushkatu 5 djem. Unë në emisionin tim ftoj me qindra nona kosovare që i kanë humb të afërmit e vet. Që profesorin që e kiti sonte në kfiz, Rina Kadiri, cila Rina? Rina? E që Rina, për shembull, e une kam shumë me kesh zonën, Zana Kadirin, gruaja e Resul Sinanit, për shembull, kjo ka në familje njerëz të vramë, e kanë vrarë nanën e Zanës, e kanë vrarë gjyshen e Zanës, e kanë vrarë doktor Bardhyl Çaushin, që e ka bashkë vëllat nanës, a e ka qenë profesoresh, dhe sot e kësaj dite asnjë njeri nuk e ka thirrë Zonën me tha ulu që tu tregon ti kur ta kanë vrarë nanën, edhe gjyshën ku e ka, ajo ka nejnë pijame në hitha në ramor 6 orë. Imagjino. Unë e kam xhiru për shembull vajzat e Belegut Deçanit. E i kanë marrë i kanë fut në shtallë të lopëve 16 vajza, i kanë thonë kush a baba yt filani, kush a vllau filani. Ja kanë lidh babën edhe vllaun e i kanë dhunu 3 ditë e 3 net para babës edhe para vllaut. Na, absolut, na kur gjabre nuk bojmë, unë seriozisht, po të tham, seriozisht, unë turpnohna që jam gazetar. Morën vjen, ma me krenari tham diku jam hajn se gazetar. Se nuk pi bën, pra. Po si ban se në mas pari nuk ke pos hapësirë. E dyta, nuk i intereson klasës politike me na thirr neve me thonë bani programe tilla. Klasës politike i interesojnë veç deklaratat. Hajde ti te une se kam me deklaru diçka. Qa ki me deklaru? Tani, jena shku na jena lidh, a na pranun 46 shtete, a na pranun 80 shtete. O burri dheut, kur të ka pranu Amerika, Anglia, Franca, Gjermania, Ballbre, po ti s'ki nevojë kërkush tjetër me të pranu. Po ti 190 shtete me të pranu, WC publike me bu në Kosovë që mendet Prishtina, jo ambasada. Imagjino, po ti, ej, ti Prishtina s'ka WC publike, i vetmi kryeqytet në botë që s'ka WC publike. E na anëm si taravola. Që ka marrë, këtu gjithçka s'ka WC publike se ujë nuk ka në Prishtinë. Are burr, s'kemi nevojë. Jo, po këta ministra tonë e zyrtar tonë ta s'bon kap, se shkojnë çurrën në zyre atje. A kupton? Sa jaroni që vjen fshatari jam pej katunit tam, në pazar, gjithë ditën lodhet, ai po duhet me hi në restoran me kry diku nevojë. Ty nuk s'jam një nevojë në tanan. Se ndoshta ty duket banale, po temat kam i pos për shembull qysh folën shqiptarët në telefon. Qysh kush? Allah! Apo më gjetë kush jam? Qysh më rës mu ma dezonën 5 minuta. Ej, krejt botën thojnë, alo, Milaim Zeka në telefon, të lutem, a muj me folë me Sinan Vllasalin. Ai qysh më rës mu ma dezonën? Edhe me që ki email adresën? Passwordin s'ta të regoj, veç bacët Jakop ja këmë. A, Sinan të ty Benedikt që knaj une. Unë do ashtë me knu veç. No, te, tani unë mas te veç me ta ka përcy. Se del mi na përzin tana rolet, ti panu gazetar. Jo, s'po i bo gazetar, kur ti veç je. Lidhje, nuk ka lidhje jam unë, është kryesori jam mu bo. Mu bo. A kupton? Hiç ajo nuk ka lidhje. Ti na s'ka kurrfar kriteri të gazetarisë. Ti me çu në CV se din diçka, a po kupton, mundesh mu eliminu. Milaim, a ka di mu nëse njani me udhëheq emision, e pa në ferr. Kanjëherë po veç një diçka s'po më pëlqen te ju. Që pjo thoni faleminderit që je ardhë, pa jo e kam, hiç në qiton, se unë duhet me të falenderu që kjo more burrë më tha, se unë e gëzimi jam, kam rrok emocionet, për jam ka thirrë Sinanin në emision, me besin, na duhet me ju falenderu që na keni thirrë. Edhe që tash kena me ba pak kontradiktë, se kohën që e don ti, unë e kom e kom ja nis, ti ki, me njerë kom e të thonë mikrofonin. Me a? Po, me kom. T'ja ftoh Filen Shaqirit bile. A mundesh me Libri Shqipëri mos më marro. A mundesh Filen Shaqiri, ja? Që të kuj kuj ja ka lënë kombëtarëve? Po, nuk e di se kur jam shku në Suedi e takova një shoqja ime suedeze është artiste, tha a njeh ti filan këngëtaren suedeze jo, a njeh ti këton jo, a njeh këton jo, thashë ti a e njeh Sinan Vllasalin jo, a njeh Shkurte Fejzën jo, Ilir Shaqirin, thashë as ti s'e di. Ka shumë, besa. Hajde t'ja ftoh Milaimit, na i ftoh Milaim. Me? Më Shqipni mos më marova. Se.